Ej, për juve që jeni shqetësu shumë për punën e aksidentit meritonit, meriton mjekicit, unë edhe meritoni kemi qenë në të njëtin karë që shpëtojnë ta kulerat, të kulericat anglisht. Meritoni është me halet dhe shëndet te për mirë, edhe mu që shpëmsheni, po momi brese marun bre mediat me lajmet rajshme të mu shpoqet, jo filonja ka lyp filone se filona nuk ja dha për shkak se nuk ja ka dhonë, jo filone si ka fry pak barë ku qenë ka shtatë zonë, tani jo nuk qenë ka shtatë zonë, sepse me ndumë që ishte shtatë zonë, jo filonja u nda prej filonit se nuk ja ka dhonë parë pro me anë i kënej, moni mërë se e qmentë opinionin me lojme palidhje. Humorin e Gjergj Lucës, par dje që tha posterin e kanë bu një grupi deputetve të Kosovës, e kanë njohë veç Milaim Zekën, a i lujke koqe me gazetar, 90% gazetarve e morën si lajmë vërtet. Më mërë se në qmentë,